Masat shtrënguese për pranimin e pandemisë COVID-19 kanë vënë në vështirësi disa kategori në vendin tonë. Në një intervistë për Adrianet, Adivie Hoxha, kryetare e shoqatës së parë dhe tetraplegjikëve Durrës, tregon për ditëshmërinë duke vënë theksin te problematikat me të cilat duhet të përballet. Duke u ndalur te shembuj konkret, ajo shpjegon se sa e vështirë është kjo periudhë për këtë kategori. Adivie Hoxha sjell në vëmendje dy raste. Konkretisht, paraplegjiku Behar Dishak ka nevojë urgjente për ndihmë. Së bashku me familjen, ai jeton në Shkafane, Ishëm, ndërsa paraplegjiku Sabri Huçi, që ka qenë në çadër që nga shtatori, është njoftuar që i ka përfunduar shtëpia. Aktualisht familja jeton te vajza e tyre afër Kamzës, por nuk mund të lëvizin pasi nuk kanë një leje për të qarkulluar. Kryetaria e shoqatës së parë të tetraplegjikëve Durrës e sheh këtë fazë si një periudhë reflektimi, duke ridimensionuar dashurinë njerëzore dhe duke dhënë vlerë jetës. Së fundmi, qeveria shqiptare ka marrë një plan masash, të cilat kanë të bëjnë me vetë izolimin në kuadër të pandemisë së COVID-19. Pikë së pari, si vlerësoni ju këto masa? Unë me thënë të drejtën jam shumë dakord me të gjitha këto masa që janë marrë nga qeveria, duke patur parasysh mundësitë tona shëndetësore dhe mundësitë tona ekonomike, ishte zgjidhja më e mirë që mund të bëhej për momentin. Ndaj jam shumë okay me këtë rast dhe kjo ka bërë, besoj që dhe rezultatet edhe ato çfarë ne po shohim, besoj që janë po bashkërendojnë me këto masa. Edhe më bëj qepi që edhe njerëzit janë ndërgjegjësuar, e kanë kuptuar se sa e rrezikshme është situata dhe mendoj që është gjithçka okay. Ndërkohë, a mund të na përshkruani një ditë në vetizolim? Në përgjithësi, para tetraplegjikët janë gjithmonë të izoluar, edhe kjo nuk përbën ndonjë situatë të re për ne. E reja është se kjo situatë le të shërbej për pjesën tjetër të shoqërisë, për ta kuptuar më mirë se çdo të thotë të jesh i izoluar, pra për ta kuptuar më mirë situatën e një paraplegjiku, dhe le të shërbej si një motiv për pjesën tjetër të shoqërisë, nërsa për ne e vetmja gjë që na si thua na vështirëson janë ato mungesat tona që shpesh herë i hasim, siç ka të bëjë me paketën higjieno-sanitare që është më domosdoshmja për një paraplegjik, më tepër se sa të ketë atë pjesën e ushqyerjes, si ta themi. Dhe kjo është ajo që bën diferencën në këtë kohë. Nga tjetër, ju jeni dhe kryetare e shoqatës së parë dhe tetraplegjikëve në Durrës. Cilat janë problematikat që së fundmi janë adresuar nga anëtarët e shoqatës, por ndoshta të ndoshta diçka më gjërë në raport me këtë kategori, për këtë periudhë të pazakontë, sepse dim që problematikat nuk ju ndahen gjatë gjithë kohës? Po, në fakt në këto kohë ne kemi patur një bashkëpunim po thuaj se të përditshëm në komunikim si me pjesëtarët e shoqatës, me anëtarët e shoqatës, me paraplegjikët, qoftë edhe ata që nuk janë të anëtarësuar. Ne jemi treguar të ndërgjegjshëm se t'ju shërbesh dhe ato problematikat i kanë të gjithë njësoj, kështu që nuk ka të bëjë apo si anëtar. Ne kemi patur një bashkëpunim me shërbimin social, me drejtorinë e ndihmës ekonomike, ku kemi adresuar problematikat të shumta që kanë të bëjnë me pa mundësin për të marrë pagesën të posta, gjë që ka vështirësuar, ka bërë pak sa rrëmuj situatën, sepse ajo mungesa e adresave, mungesa e kontakteve e krijojnë të problem. Gjithsesi, me pak sforcë, jemi munduar të zgjidhim. Por problemi tjetër mbetet paraplegjikët që jetojnë në zonat rurale, të cilët kanë më tepër vështirësi për të pajisur me mjetet e nevojshme, me paketën higjieno-sanitare siç e thash, se shumica prej tyre përdorin pampersa, përdorin katetera, pra është një situatë që u krijon probleme më tepër, dhe ne jemi munduar që t'i referojmë tek shërbimi social, pasi ne vetë nuk kemi patur dhe as nuk kanë bërë një bashkëpunim, si të thuar, që ta sjellin ne si shoqata dhe t'i ndihmojmë ne drejt për drejt. Edhe kjo ka qenë pak më e vështira, por besoj që do t'a kalojmë, ndoshta me pak vështirësi, sepse në Durrës, me sa kam kuptuar, janë pak sa më të shorganizuar në këtë pjesë. Më të nuk është ajo organizimi si që po shohim në rrethet e tjera, u kam pas kontakte dhe me shërbimin social në Shijak,
Kam referuar raste, kam parë që ato kanë qenë pak më sensibla ose më të organizuar, si da them, se nuk mund të them të fjallën sensibla, se ndjeshmëria është tek të gjithë. Pa. Për krahë kësaj nuk mungojnë dhe deklaratat e bushme për ndihmë në terren. A e keni ndier ju vërtet këtë ndihmë në terren? Ka qenë e pranishme vërtet apo ka munguar? Si që thash edhe pak më para, këtu ka qenë një organizuar mirë kjo pjesë. Mbase për vetë faktin se Durrësi ka ardhur pas një situate tragjike, siç na shkaktoi tërmeti dhe pjesa e paraplegjikëve janë të si të thuash, nuk janë në shtëpitë e tyre, pra banojnë në adresa të tjera, janë të shorganizuar, pra edhe ndoshta edhe kjo institucionet ndoshta nuk kanë qenë edhe aq të organizuara. Deri tani nuk është se kam dëgjuar se më ka thënë ose më kanë referuar ndonjë rast që janë ndihmuar, por ne shpresojmë se do të bëhet shumë shpejt kjo, pasi listat kanë shkuar edhe shpresoj që gjithçka do të rregullohet. A keni ju një kërkesë konkrete kundrejt bashkisë së Durrësit në këtë momente? E vetmja gjë është kjo që sa po thash, pra të bëhen më tepër, të organizohen pak më tepër dhe ta marrin situatën më me të shpejtë, pra ta shfrytëzimin e kohës ta kenë më në maksimum. Ndoshta ato po përpiqen, unë nuk e di, por duhet diçka më tepër sepse siç e thash edhe më parë, problematikat janë më të mëdha. Unë kërkesë pikërisore kam që jo vetëm ushqime për njerëzit në nevojë, po për ata që kanë nevojë të çojnë pampersa, të çojnë detergjent, të çojnë pjesën e higjienës, sepse është shumë e domosdoshme në këtë situatë. Po t'ju them që ka në zonat rurale, ka shumë paraplegjik që këtë pjesën e pampersave e ka shumë vështirë që të shkojnë e t'i marrin. Ato në dyqanet e afërta nuk gjenden, le që tani janë të mbyllura, por kam parasysh një paraplegjik në Shkafane që jeton në çadër. Është një situatë shumë të vështirë, me thënë të drejtën, edhe unë kam dëshirë që ta referoj edhe në media atë rast. Janë një familje prej 8 persona që jetojnë në çadër, në Shkafane, në komunën e Ishmit, edhe ai është në gjendje të shtrirë, tetraplegjike, dhe ka nevojë për higjienë, ka nevojë për shërbim më të specializuar. Ndërkohë që aty i mungon gjithçka, aty u mungon gjithçka. Kjo është i Dhe vetmi kjo rast? ishte ajo ajo Jo, mund të ketë edhe raste të tjera. Për shembull, është një rast tjetër që është ndërtuar shtëpia në tyre sepse nuk po mundet të kontaktojnë me policinë që të marrin një leje qarkullimi për gjithë familjen. Pra është një familje në Radh, në Manës, të cilët jetojnë në një fshat tjetër tek shtëpia e vajzës, edhe nuk po mundet që të shkojnë në shtëpinë e tyre, u është ndërtuar shtëpia edhe nuk po munden. Pra janë disa raste sporadike, por unë kaq kam informacion, po mundohem që të kontaktoj sa më shumë paraplegjik që kem në DNI, domethënë, raste të tyre. Por duke patur këtë raste, mendoj që do të ketë edhe raste të tjera. Dhe së fundmi, cili është mesazhi që ju keni për bashkëqytetarët tuaj, por edhe më gjërë në raport me këtë situatë? Në fakt, unë e nisa me mesazh. Do të thonë, të kesh parasysh një paraplegjik që është gjithmonë izoluar, besoj që kjo situatë ka dhënë efektin e vet duke bërë që t'ja dim më tepër rëndësinë lirisë, t'ja dim më tepër rëndësinë dashurisë në familje. Unë po them që të gjithë qytetarëve u them që shfrytëzojeni këtë kohë për të falur sa më shumë dashuri për njëri tjetrin, për vete dhe për shoqërinë. Ruajuni, rrini në shtëpi për të vetmen arsye, për dashurinë ndaj familjes, për të mbrojtur jetën, për të mbrojtur jetën personale, jetën e familjarëve tanë dhe jetën e shoqërisë tonë. Na duhet kjo dashuri.